Qo me ato partaga që u mendoj që mëse me gjitha forma tjera sulm në institucione jo funksionalitet dhe de facto është kjo situata para vitin 10 sepse në momentin që aty patrokoj patrullat e Ulexit do më thonë se jemi të jo para vitin 2011 gjatë gjemë atje në sështë në primin e kushtetutës se Republikës Kosovës. Po, a duhet, pra duhet pritur këforin? Duhet pritur në NATO-n për shkak të reagimeve që mund të ketë popullata serbe nëse provon të largojë barrikadat policia e Kosovës në si speciale? Po, ju keni tash jemi dëshmitar gjithë se atje pas nëse vepron fori, për ndryshe ato vështirë se mund të lëvizën nga ajo pjesë e territorit. Ok, tani ka një kërkesë zyrtare të qeverisë së Serbisë, e ka bërë publike prezidenti i këtij vendi Aleksandar Vučić për kthimin në Kosovë të ushtrisë serbe dhe policisë serbe 1000 trupa. I është dërzuar sot në mënyrë elektronike kërkesa komandantit të KFOR-it. Si vlerësoni këtë kërkesë të Serbisë? Unë mendoj se kjo mund të jetë sa për konsum politik nga ana e Vučićit. Bota ushtarake, po quaj NATO-ja, nuk njeh më asnjë ushtri të Jugosllavisë, siç ai po pretendon, ose siç po pretendon ti referohet marrëveshjeve të skaluar, domethënë marrëveshjes së kapitullimit të qershorit 1999. Pastaj unë nuk po e ka, domethënë besoj që nga viti 15 ekskluzivisht po marr, nuk ka asnjë raportim për asnjë serb, asnjë monument kulture, asnjë institucion që do të prejë ndonjë vepre genocidiale apo kriminale të kosovarëve ndaj tyre. Asnjë shërbim inteligjent në botë nuk mundet me gjithë asnjë organizim shqiptar që kanë në plan vrasje apo luftim të serbëve. Pra, dhe të nasni, do më thonë, serbe kur flasë për atyre që jetojnë brenda Kosovës dhe respektojnë ligjet dhe rendin kushtetuese dhe shtetëror të vendit tonë. Ajo është çfarë më në shofë para, pas kësaj kërkese, që për Serbia ka drejtë në po kërkese. Nuk më e më në askush të drejtën me drejtu një kërkese, mirë por është qështë se çfarë qëndrimi do të mbaj NATO-ja rrëth kësaj. Qëka duhet të ven pa, më i shofë këtë kërkesë e shoh në dy dimensione, në atë qëllimin politik të branshën që ka Serbia dhe në politiken, do më thonë në aspektin politik të jashtëm që fardon me realizue. Nëse shofim, Serbia po tenton të ashti të parazëj situatën e vetë, kërkesën e vetë, me diplomacinë e bashkimit e Europian dhe kërkesën e tyre që këta të bashkëndohen me gjithë botën për sankcionet ndaj Rusisë, të distancohen, të tërhiqen nga Rusia dhe këtu Serbia besoj se do të provojë të luajë në kartën se ok, unë edhe mund të tërhiqen nga Rusia, por do të ketë një projekt politik për Kosovën i cili ja mundëson asaj me majtë nën kontrolën e saj me gjithë aspektet si shtajë ka për të një. Kërse në aspektin e bërshëm, unë mendoj dimension tjetër që është rëndësishëm me po, Serbia po pretendon që edhe njëherë ti kthehet marrëveshjes e Kumanovës dhe para qytetarëve të vetë. Marrëveshjen e kapitullimit në Kumanovë që nënshkroi në Qershorin 99, të mos e trajtojnë si kapitullim, por si një taktizim rus, që një ditë do të kthehet me mjete ushtarake dhe politike dhe do të jemi prapë në Kosovë. Dhe tërë historia të kërë ka qenë me këso tendenca për t'i këthyrë humbjet në fitore, dhe unë besoj se kjo është një ndër dimensionet që duhet me e pa në kërkisën e Vučićit. Një situatë tjilë, të t'i referohet një pas duke dhe botërore, ka qenë alternativa në mes, të më thane, asaj Jugoslavis që kryon në vend ati opcionit që kishin për mbretni Jugoslave me Drazhë Mijailovićin e qëtë një këtjerë qeqë. Zëtë Berisha, në rastin më të kesë, pra që gjasët janë minimalit, ndodhë një konfliktit armatosur të ndonjë lufte. Ashtë të gatshme Kosova të luftojme Serbinë? A ka kapacitet? A ka njerës që duan të luftojnë? E para, ne duhet të të shufim të në kontekst ma logik, pak ma praktik. Në Kosovë ka një forë që quëtë këfarë dhe që është pjesë e NATO-s e mandatuar nga Këshilli i Sigurimit të Kombëve të Bashkuar që janë të autorizuar, të thirrur
për të arritur integritetin territorial dhe sigurinë e brendshme për gjithë qytetarët, për kriju ambient sigur për gjithë qytetarët. E dyta, Kosova ka kapacitet të veta të nevojshme për të përballur me situata të tilla. Mirë po, konflikti që është situata që është krijuar në veri, është problem i karakterit politik dhe kërkon zgjidhje politike. Tendenca për të krijuar tension se pritet luftë, se atje ka gjendje lufte e tjera, është jo korrekte. Dhe unë s'kam dëshirë t'i fryj kësaj ide e cila do të kishte më ndikuar dhe më shumë në zbrazin e Kosovës nga qytetarët nga rinia. Mos harrojmë se në pjesën veriore tani kanë depërtuar dhe janë infiltruar, dhe janë vetë tani, po kanë qenë edhe gjitha kohëve më përpara. Është bënë një punë e madhe për integrimin ju dini dhe trojave të burës, me integru në institucione dhe me këtë një lloj stabiliteti, me bindje me realitetin e ri dhe pjesë e institucioneve. Tani ka deeskaluar situata atje nga një normalitet dhe po shifet se si është. Dhe kjo është edhe si rezultat i stimulimit që kanë nga Beogradi dhe Vučići, pastaj edhe si rezultati i etablimit që kanë pronikuar gjatë në aktivitete kriminale, ekonomike, tregtare, politike, por edhe si rezultati i gabimeve që janë bën nga qeverisja aktuale, vendimareve të gabuara. Dhe në vend se ti me lehtë ka qenë të përmbyllin proceset siç kanë qenë, se sa ti eskalon të hapin të formë si atash. Okay. Është shumë e komplikuar kjo rrugë që kanë ndjekur. Por a ka Kosova mundësi përballjes me Serbinë? Serbia është një hegemon në rajon në aspektin e armatimit, po edhe në aspektin për ekonomik, mos flasim. Serbia mesme dhe Serbia jugore jetojnë mesjet, por është një hegemon i armatimit. Kuptuhet se kapacitetet shtetërore të Kosovës janë për mbrojtje të integritetit territorial të Kosovës dhe për tri fusha të tjera të misionit, pra dhe mbështetjet pasës. Na kemi një partneritet me NATO, kuptuhet se është ka mandatin e sigurisë në Kosovë, na kemi një partneritet dhe jemi në misione në kombëtarë mbështetjes së pasës në komandën e Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe aspiratat tona për të gatitur për partneritetin për pasë dhe për integrim të NATO-s në një hap më të arshëm, e bëjmë të pamundshme çfarë do lëvizje të Serbisë drejtim të Kosovës. Unë mendoj se çdo tendencë e Serbisë në aspektin ushtarak ndaj Kosovës do të thotë fund fatal për Serbinë. Mirë, tani një pyetje të fundit nëse mundem, zotë Berisha, a ishit sot në fjalimin e deputetit e prezidentes Osmani në kuvend? Jo. Okej. Okay.